Një grabitje me armë ka ndodhur rreth orës 15 brenda në pistën e aeroportit të Rinës, ku dyshohet se është marrë një shumë konsiderueshme parash, e cila do të transportojë jashtë shtetit para që i përkisni një banke. Policia bën me dije se gjatë shkëmbimit të zjarrit me autorët, njëri prej grabitësve ka mbetur i vrarë. Grabitësit kanë hyrë në pistën e aeroportit pasi kanë thyer derën e rrethimit që përdoret nga zjarr fiksit dhe më pas kanë grabitur punonjësit e kompanisë private, e cila po transportonte paratë. Gjatë ndjekjes në një rrugë dytësore, autorët kanë shkëmbyer zjarr me policinë. E gjatë këtij shkëmbimi ka humbur jetën njëri prej autorëve të grabitjes, bën me dije policia. Sipas Bluve, grabicit kanë qenë të pajisur me armë dhe granata, të cilat i kanë përdorur duke hapur zjarr në drejtim të uniformave blu gjatë ndjekjes. Ata janë përballur me një makinë të FNSH-s, e cila ka qenë në patrullim në urtim. Nga frika e kapjes, grabicit kanë sulmuar me armë Kalashnikov dhe granata, ndërsa efektivët të FNSH-s janë përgjigjur me zjarr. Forca speciale policore Sirenia e FNSH, të ndihmuara nga një helikopter, u vënë në ndjekje të autorëve të grabitjes, të cilët dyshohet se ishin me një furgon që kishte mbi shkrimin timi tatimor. Kjo nuk është hera e parë kur makina të blinduara që transportojnë para grabiten në rrugën e Rinasit. Dy raste të ngjashme janë shënuar në vitin 2015 dhe 2017.